French Country Khmer, ndërthur pamjen unike të maleve të demit me arkitekturën e Amsterdamit në zemër të Antalias. Ju mund të shijoni pushimet tuaja në maksimum me aktivitete magjepsëse dhe akomodime pesyje, duke krijuar kujtime të përjetshme me familjen tuaj. Nisoni në datën 5 qershor me një paket all inclusive për vetëm 795 euro për person. Telefononi në 069 70 13 13, klikoni në vas.al ose kontaktoni me çdo agjenci Vas Member. Join us, love us.